Q5 SUV qëndron në mendje. Ky është Audi. I ri Audi Q5 SUV ofron kënaqësi në vozitje me motora të fuqishëm dhe panoramë mbresëlënëse. Me përmasa perfekte, SUV-i duket elegant dhe dinamik. Përmasat e qarta dhe dizajni i thjesht formal i nxjerrin në pah proporcionet ideale. E treta gjenerate e Q5-ës duket më sportive dhe më e fuqishme se kurrë. Ndriçimi i veçantë dhe ngjyrat ekskluzive i japin atij karakter premium. Brendësia ofron përvojë moderne. Një ekran panoramik i vendosur me ndërfaqe digjitale intuitive ju mirëpret sapo të uleni. Linjat horizontale të panelit dhe dizajni i ndriçimit të ambientit krijojnë ndjesi hapësire dhe elegancë. Audi Q5 SUV në versionet Edition One me aksente gri magnezi ose të zeza, spikat me stil unik dhe detaje të veçanta. Ky model ofron fleksibilitet dhe larmi, më shumë mundësi për ty, më shumë përvojë mbresëlënëse për familje apo për ata që dëshirojnë komfort dhe luks në çdo udhëtim.